Za nama je 7 teško. Šta ditë vështira janë pas nesh? Ndoshta ditët më të vështira në 15 vitet e fundit. Të rënda për shkak të ngjarjeve në Kosovë dhe Metohij, por edhe për shkak të fushatës së gjerë kundër vendit tonë Serbis, fushatës së gënjeshtrave, fushatës së të pavërtetave. Prekoni dana. Në ditët e fundit, ata kanë gënjur shumë për praninë e forcave tona ushtarake. Në fakt, ata janë të shqetësuar që Serbia ka armë të sofistikuara, por ne do të vazhdojmë të investojmë në mbrojtjen e vendit tonë.